Nuk e dini se e kam Anjezën në lidhje? Më thonë që po. Anjezë, përshëndetje. Përshëndetje. më erdhi të të them, Mrs. Connolly, thank you for being in the program. Pa, e di, pa, ja, Mrs. Connolly. e para e punës dua të më tregosh se si jeni ju me shëndet. Do me thënë, si është, si e ti, si është vajza, dhe si është bashkëshorti, dhe si e keni përjetuar ju në Londër pandemin, sëmundjen e me koronavirus të kryeministrit Johnson, lindjen e fëmijës së tij dhe diskutimet e famshme pro dhe kundër për ta hapur rregullin dhe për të filluar jetën e përditshme. Ne si fillim jemi shumë mirë, shumë faleminderit. Mirë mirë që dhe juve dukeni shumë mirë. Jemi kujdesur shumë, jemi në merak, sigurisht. Akoma vazhdojmë në lockdown, si thonë, në karantinë. Me ato dorezat, me kur blejmë, bëjmë pazare, na duhet lajmë gjithçka, dhe të pastrojmë gjithçka, ja kemi meraku deri në fund, sidomos tani që kemi dhe të orin, meraku bëhet edhe më i madh. Po, sa për kryeministrin këtu, e vetëm ajo që na lidh është që dim që ka lindur fëmijë, kanë lindur së fundmi, dhe çifti, se dhe e di që kanë qenë para kohë e pak, kështu si tori, kështu që këto dim. shumë dit keni ju për kryeministrin. Ka vëndet të tjera që nuk dihet shumë për kryeministrat. Tash, duhet të më thuash, shiko, ne të dy njemi shumë mirë. Unë teleshikuzve i thash për atë momentin e famshëm kur si e pe atere, jurin, kur thana ta pse ke ardhur këtu, kishte aty brënda pretendushmëri interesante artistike, po dhe një qiltërsi të madhe. Po pastaj, ka qënë e jarë zakonshme a i momenti në një nga netët, kur ti nuk e kape njërën nga strofat, edhe qëndrove si trime në sken pa reaguar fare derisa të kalonte dhe të vinte koha e refrenit ose e strofës së dytë. Po, shiko, pyetja që natyrshëm publiku mund të bënte ty është nga 15 në 35. Ka rrjedhur shumë ujë. 33, ndjes, të ndjes. Ndjes, të lutem, ndjes, është një gafë e rëndë për një burrë të ngatroj moshën e një dame. Si e ndjen ti veten sot artistikisht? Gjëra kam ndryshuar shumë si diskutohet, ai naiviteti i fillimit, ka qenë ndoshta edhe bukuria e këtij programi, besoj unë, sepse ju atë donit që të gjeni, domethënë një talent të vërtet, por si thon, ai diamond, ai diamanti i pa i tabi i papërpunuar. Rap, i papërpunuar. Kështu që ashtu ishim neve, ne ishim të... Unë isha mësuar të shkoja në shkollë, shkoja në shtëpi, dilja me shoqet deri tek lagja, dhe pastaj erdha tek ju, sken, dhe vetëm një perde e madhe, për shtatë dhe juve. Kisha filluar të këndoja pak në përsa i përket atyre kompeticioneve të vogla në shkollë, dhe më kishin ndërë një çmim, një gjë, kështu dhe op, tak, tak, vi atje, si rishkam. Edhe, normalisht që pretendimet kisha që jam mirë, sigurisht që kur i shoh gjërat pastaj më vonë, vitet kanë kaluar, eksperjenca bën të vetën, lapsuset na lejohen shumë pak tani. Shqy që edhe kjo gjë na vën në përgjësi më shumë, por edhe vokalisht do thoja, nuk rritesh vetëm fizikisht, rritesh vokalisht, rritesh mendërisht, e shumë gjëra të tjera. Në këto momente do të thoja që ndihem shumë mirë artistikisht. Do të thënë është ai moment që ndoshta deri diku e kisha pritur. Kështu. Vetëm se dua të pyes ty atë që praktikisht kam pyetur edhe këngëtare të tjera të mira të Shqipërisë. Irmës për shembull ja them gjithmonë, këngëtarja më e mirë, e talentuar jashtëzakonisht shumë, një signature, një firmë në botën e muzikës. Dhe nuk ka bërë asnjë koncert të vetin të madh. Për para disa ditësh ne qelluam që të ndiqnim një nga spektaklet e fundit të Barbara Streisand,
në 70 e sa vjeç, e mbajti sallën shkëlqyer, kuptohet, nuk arrinte akutet e dikurshme të My Man, e, nuk e di, këngëve të tjera të mëdha që ka kënduar Memory e kështu me radhë, por ama atmosferën e krijonte e tjera tjera. Po kur ndiheni mirë, që jeni të fuqishme, pse nuk jepni një koncert të madh personal në Tiranë apo në Prishtinë? Okej. Okay. Që se do të ju kësa e biseda, unë do bëjmë si ty pas taj kur flekë për politika. Kështu që do të kemi që kujdes, por nuk mund të përgjigjem kështu do të me njëherë. Sepse ka shumë punë, janë shumë gjëra që duhen parë, janë shumë pika të zeza, të cilat nuk është e letë që t'i bëjmë të bardha. Dhe mendoj që kjo është arsyeja më e madhe. Unë para disa kohësh kam anoncuar dhe them, kam thënë publikisht që nuk doja të merja më pjesë në për festivale. Dhe e di që shumë miq apo shumë fansa u mërzitën dhe më treguan dhe më thanë që pse mos Anjeza mos e bëj e gjëra të tilla. Por për mua është shumë e rëndësishme që të filloj ky hap, sepse pa dashur të jem kundër festivale në asnjë mënyrë, për kundrazi, unë dua që talentet e reja, ashtu si që jam edhe unë, të jenë pjesë e festivalit në mënyrë të padiskutueshme, por, duke qenë se unë jam shumë pro koncerteve që disa po përmende, dua që kështu të filloj, do të thënë, ne e gjejmë këtë kontakti me publikun nëpërmjet festivaleve, nëpërmjet kompeticioneve, dhe ndërkohë është limituar, le të themi, mundësia që të realizohen këto koncerte të mëdhaja për çdo artist. Sepse të gjitha, le të themi, mblidhen tek ato lloj kompeticionesh. Nuk dua të dal në për detaje tani aty. Por besoj dhe shpresoj që të më kuptojnë, artistët qoftë edhe publiku, që ka ardhur koha që artistët në Shqipëri të kenë mbështetje, sepse çdo artist ka identitetin e tij, nuk mund të bëhet mishmash me të gjithë. Ka stilin e tij, ka formën e tij dhe duhet t'i japë koncertet e veta. Do unuroj shumë që unë ta kem mundësinë një ditë të bukur vere që të vi dhe të bëj koncertin tim. Se jo. Deri në pritje të koncertit, dua të tregoj një gjë. Për para disa ditësh, ju keni publikuar bashkë me Klajdi Musabeldiun një këngë që në fakt e keni regjistruar dhe kënduar gjatë netëve të etheve. Kam një përshtypje që kjo ka qenë vitin e dytë, kur ju praktikisht erdhët si të ftuar në zonën e shfaqeve të musical. Nuk e di nëse regjia mund të tregoj një qast. Ja, kjo është Anjeza, dua vetëm 15 sekonda që na lejojnë për ta dëgjuar. Po, natyrisht, atmosferën unë e di, po dhe kjo është shumë e bukur që keni bërë ju. Kjo të regon që ju Anjez vazhdoni që të jeni të lidhur miq me të katër edicionet e fituesve të etheve, pra aty brënda ka dhe një loj, le themi, një loj marveshje për një loj miqësie që praktikisht edhe pse nga largë nuk prishet, pra ju bashkon akoma në një sens, ajo që ka ndodhur? Shiko, rrugët tona të gjitha morën drejtimet e tyre, nuk diskutohet, dhe mbas etheve, dhe mbas edicionëve të ndryshe, gjithse kush ka bërë qëfar ka mundur dhe qëfar ka dashur me jetët e tyre, dhe jemi të shpërndarë, disa për nesh jemi dhe të shpërndarë në përvëndet të ndryshme, diqa, si që dim, edhe Arbri për shumull është në Gjermani, dhe mblidhemi bashkë atyre kur i duhemi njëri tjetrit, mendoj unë. Dhe jemi gjithmonë aty për njëri tjetrin, unë kështu mendoj dhe shpresoj. Sa herë që unë vëre që ka një program televiziv apo një shfaqje që do të duhen vokale, që shkojmë të grupi e etheve, thonë të gjithë, sepse dihet që aty janë zërat ku ata mund të besohet vokali i vërtet live.
dhe unë e kam vërej që aty shpërthejnë këngëtarët edhe ka shumë tashmë këngëtarë nga ethe që kanë dalë që kanë sukses. Kështu që jemi shumë ne jemi sigurisht në lidhje me njëri tjetrin, por edhe me ata që nuk kemi qenë në shoqëri, sigurisht e mbështesim shumë në vete njëri tjetrin deri diku si Në pyetjet e fundit, zakonisht në kohët e fundit, për shkak të pandemisë dhe mbylljes së televizioneve, disa rregullave që duhet të jetë vetëm një i ftuar, duhet të jetë larg, të tjerët janë në Skype e në mënyra të tjera komunikimi, lidhjet bëhen me Skype në shtëpitë e të ftuarve tan. Mirpo, për ta ditur këtë, duhet të dihet një gjë shumë e veçantë. Për shembull, ku është bashkëshuar bashorti ju tani dhe sidomos çfarë vën ajo vajza e vogël çamarroke? Se me të çfarë ndodh aty brenda në anën tjetër të kamerës. Faleminderit. Duri gjumi në kohë siç duhet. Që unë të kisha mundësi të isha sonte këtu. Dhe normalisht bashkëshorti im është sipër me Torin, duke afër domethënë që të ketë mundësi të shikoj ti edhe një sy. Dhe normalisht rri larg kamerës sepse nuk e ka qejf shumë kamerën. Mirë, Anjeza, ne këtë e kemi pranuar. Ne këtë kemi pranuar praktikisht që nga familja juaj ti je njeriu që mbulon anën publike. Shiko, ajo që më pëlqen është që ti vazhdon të jesh një vajzë shkëlqyer dhe me sharm, se zëri nuk mbetet të ta rivendos unë se si e ke edhe dashurinë për këngën. Kështu që say hello to Mr. Connolly edhe puthe në faqka atë vajzën e vogël edhe do të shihemi shumë shpejt në rastin e parë që do të na krijohet një gjë e bukur dhe një rast për të ndënjur bashk si gjithmonë. Nga Tirana një përqafim të plot. Deri si gjithmonë, të falenderoj nga zemra. Ne nuk i themi shumë shpesh fjalët e bukura publikisht ndoshta, por ti e di që në zemrën time je gjithmonë aty do me thënë. Për çdo gjë që ti bën, na emocionon edhe jam shumë e lumtur që gjithmonë jam pjesë e programeve të tua atëherë kur mundemi të dy. Të falenderoj me gjithzemër, të dashur televizikues, Anjeza Shahini, është treguar elegante për të pranuar ftesën tonë që të ishte prezente në program. Faleminderit Anjezë.